Nuk është vetëm e bashkisë. Atëherë shkon bashki dhe kërkoi atyre të heqin tabelën si fillim. Mirë, pas hajde na fol merr. Jo, gjithë kjo. Nuk është vetëm e juaja, nuk është vetëm e ju. Si e juaja? Prap, nuk është. Jo, juaja ime është fare. Është e bashkisë. Po pra, bashki këtu të para, e pronari agjencisë këtu. Dakor? Po diku kjo është pronar. Nuk më intereson. Është prona për të gjithë. Jo, unë nuk po vi këtu me pllaka. Dakor, nuk po vi. Në qend. Po qend më merr për çfarë dush më qend. Në rregull, faleminderit. Në qend se do i. Nuk më intereson çfarë. Më jep qend se nuk më intereson mua tua të shpikur, dakor? Dini për jashtë. Nuk më intereson karikatura juaj. Po pronën tënde se ju e konsideroni veten pronar të agjencisë konsumatorit, atëherë hajde këtu. Ku me agjencinë? O zotri, lezo, lezo. Jo, ti je vrasësi. Atë ky i vret të shkruar. Ti s'ke ti se di se s'ke patur qen kur un punoj për qen. Kështu që mos e. Ose ti çfarë? Mos fol me mua, mos fol me mua. Mos fol me mua. Ç'së bashkosh me ne? Zonë një pronë.